Përshëndetje, shikues të Ekran Kosovës. E kam parë si njeriu më të hareshëm kur ka shkuar, por edhe me të guximshmin kur ka ardhur në Kosovë. Në një Kosovë të shkatëruar krejtësisht, të bërë gati për t'ia nisur këtij shteti nga fillimi. Dhe nëse shteti i Kosovës ka një shtet ndërtim që lidhet me një njeriu dhe fillimin e tij, është mysafiri i imi sonte. Është ish kryeadministratori i Kosovës, ministri i jashtëm i Francës dhe humanisti i madh, po themi Bernard Kouchner. Ai ka ardhur për 10 vjetorin e pavarësisë për të shikuar se si duket Kosova në kaq vite prapa, gati 17-18 vite prapa. Bernard Kouchner, mirë se erdhe. Merci. Merci de me recevoir Faleminderit për pritjen tuaj dans ce splendide studio. në këtë studio të Très mrekullueshëm. impressionnant. Toute cette maison Në m'impressionne. gjithë kjo shtëpi Elle est më pleine de mrekullon goût et me shumë shije, elle est vivante, me shumë jetë, largement vivante. me shumë jetë, vërtet. Eh bien voilà, c'est l'exemple Ja pra, même kjo është shembull i vërtet de ce qui a changé au Kosovo. të gjërave që kanë ndryshuar në Kosovë. Je me souviens que nous Kujtohet avons mua inauguré la première kur e kem télévision themelu televizionin e parë studio. në një studio, tout à fait différent. krejt ndryshe. Vous ne pouvez pas vous rendre Ju compte nuk mundeni të i dalloni parce que vous avez vu les këto gjëra, changements quotidiens. se i keni parë gjëra të ndryshuar në Vous avez vu comme ça përgjithshmëri. se construisait, Keni parë gjëra të ces ndërtu, autoroutes, ces routes. autostradat, rrugët. Mais quand on vient moins Por, souvent et qu'on voit kur vim les më changements rrallë, sont I prodigieux. shohim ndryshime të mëdha. Personne ne pouvait penser en Askush nuk ka mujtë të 99, mendon në parce que vitin 1999, j'étais en 99, kur kam qenë këtu në 99-ën, nous sommes en 2018, tani është viti 2018. que les choses allaient changer. Nuk kena menduar se do të ndryshojnë kaq shumë gjëra. Atëherë do t'ju pyes pikërisht pas kësaj vizite, zoti Kouchner, po nisim me një krahasim të vështirë. Kompleks, por të domosdoshëm. Si e keni lënë Kosovën në 2001 dhe si e gjetet atë tash? Çfarë ka ndryshuar dhe çfarë ka mbetur e njëjtë? Ju e përshkruat pak pasi hyt në studio, por tash e konkretizova pyetjen. Question directe. C'est très impressionnant, Më thonë është shumë breslënse, c'est très différent, shumë c'est ndryshe. une vraie ville, Është një qytet i vërtet tani. mais Por il y a quelque chose qui est commun, ka il y a un diçka që sentiment është que j'ai retrouvé chez les e Kosovars. ngjajshëm, është një ndjenje që e gjeta përsëri tek Kosovar, tek presidenti Thaçi, Il y a une espèce de është një farë profondeur thellësie psikologjike, et de méfiance encore. ndoshta të sigurisë. On dirait que même Duket les sikur Kosovars ne se rendent pas compte de ce qui a Kosovar changé. nuk janë duke vrejtur se çka ka ndryshuar. Qu'il y a encore du Që mystère. ende ka gjëra peut-être un peu de misterioze, peur pour ndoshta l'avenir. edhe frikë ende për të ardhmen. C'est profondément... Gjithçka thellësisht Ils n'ont pas complètement confiance. nuk e kanë ende besimin e plot. Mais à part ça, tout a Por changé. përveç kësaj gjithçka ka ndryshuar. Le nombre des entreprises, Numri i des ndërmarrjeve, boutiques, des bâtiments, të des routes, objekteve, tout ça a lokaleve, changé të rrugëve, gjithçka considérablement. ka ndryshuar. Shumë. Mais il reste Por megjithatë mbetet devant eux beaucoup de choses à faire. Mais edhe rendez-vous shumë compte, gjëra për të bërë. 10 ans, Mirë, c'est rien du tout. Po mendoni 10 vite janë shumë pak. kanë kaluar shumë vite, por nga kjo distancë kohore, mbase keni më shumë mundësi që të bëni një analizë më të kompletuar. A u takuat këto ditë me miqtë tuaj të vjetër kosovar, a kishin ndryshuar ata dhe një analizë se sa ka ndryshuar Kosova, realisht, dhe ata personalitete që i keni takuar. Bah, j'ai eu la chance de Kam rencontrer pas presque tout le fatin monde. t'i takoj thuajse të puisque gjithë, c'était le 10e pasi që ka qenë anniversaire. kremtimi 10 vjetorit pavarësisë. Et donc je suis Atëherë allé visiter kam Fazë shkuar Sava, për ta vizituar edhe comme j'allais souvent le Savën. voir. Quand je suis arrivé, j'avais du temps, Dhe je suis allé à Peapec. sikur çdo herë faktikisht mais kam je shkuar në connais Pe
ce livre. por nuk kam njohuri për këtë libër. Je l'ai trouvé Atin Sava e kom assez optimiste, plus optimiste qu'il më n'était zhdukur avant, më ça va. optimiste se sa që ka qenë përpara. Et j'ai compris que les choses aussi avaient changé ou allaient changer. Dhe kam kuptuar se C'est gjërat difficile, ishin duke ndryshuar dhe se ndoshta do të ndryshojnë. Du côté Është pak e serbe, ça s'est vështirë un peu arrangé. në anën serbe, veç Et po puis j'ai mdukut vu se tout ka le monde, ndryshuar, le Premier janë ministre, le président, përmirësuar gjërat. Jam tous takuar les- me kryeministrin, me les presidentin, parlementaires, tous mes amis. deputet të gjithë miqtë e mi. J'ai trouvé quelque chose d'important que je Diçka dois kom vous dire. gjetur të shumë Il y të avait beaucoup rëndësishëm për ta d'Américains. thënë. Ka pas shumë Mais il n'y avait Amerikanë, pas assez d'Européens. po nuk ka pas mjaft evropian. Vous n'avez fait parler aucun Européen. Asnjë evropian se Même ka pas marrë moi, fjalën, ça, as c'est pas unë. grave. Nuk është Mais- me rëndësi kjo. Il n'y avait pas d'Européens. Nuk Mais ka l'Europe, pas mjaft vous êtes evropian. en Europe, vous n'êtes pas Po aux jeni në États-Unis. Evropë, nuk jeni në J'adore SBA. les Américains, Unë i du Hillary est shumë, mon i ami. du shumë Amerikanë gjithsesi. Quand même, il fallait faire parler des Po Européens. besoj që J'en ai është pas vu dashur beaucoup. të japim fjalën më shumë evropianëve, dhe më duket se nuk jo është dhënë mjaftueshëm. Sinon, les gens ont un peu vieilli, moi aussi. Sigurisht beaucoup. njerëz janë plakur edhe unë sigurisht, Mais ils ont toujours cette inquiétude por ende e kanë këtë ndjenje të pasigurisë. politique. Në politike Psikologjike, sigurisht, psikologjike gjithashtu. Ju tha që gjenerata e re nuk ju njohin. Ju keni qenë krye administrator i Kosovës për 18 muaj, nga 15 korriku deri me 21 janar 2001. Një shpjegim për shikuesit e gjeneratës re. Krye administratori ka qenë një post i veçantë me kompetenca maksimale gjatë kohës e UNMIK-ut, një kombinim i presidentit dhe kryeministit në një person të vetëm. Ja u shpjegon gjeneratës së re çfarë ka qenë Bernard Kouchner si krye administrator. D'abord, je n'étais pas administrateur. Nuk kam qenë administrator, J'étais le roi du Kosovo. kam qenë breti i Kosovës. Mais j'étais special Kam representative of the Secretary përfaqësues General. i Le veçantë représentant spécial du secrétaire I général sekretarit përgjithshëm des Nations të Unies. Kombeve të Bashkuar. Et j'avais à mettre en œuvre Dhe është dashur ta implementoj une résolution des Nations Unies rezolutën e Kombeve të de Bashkuara 1244, la 1244 qui e cila me demandait kërkonte prej de meje construire të ndërtoja a substantial autonomy. një autonomi substanciale. Ça veut rien dire. Kjo nuk do të thotë asgjë. Et j'ai compris très vite, Shumë shpejt kuptova, sans le dire publiquement, pa e thënë publikisht, qu'il n'y avait pas de substantial autonomy se possible. nuk kishte autonomi Si les gens se substanciale parlaient të pas. mundshëm, deri sa njerëz nuk fliqin në mes veti. Or, il y avait eu trop de massacres, Ka trop de pas violence, trop de masakra, guerres, dhunë, luftë të tepërta. pour que les gens, les Që Serbes et les Albanais du njerëz, Kosovo, sërbë dhe shqiptarë të Kosovës soient d'accord të pajtoheshin dans un débat. në një debat. Il y avait de l'avenir avec eux. Ka pas të ardhme, sigurisht. Et je crois très vite qu'il fallait... Dhe besoja që Demander shumë shpejt l'indépendance. duhej të kërkohej pavarësia. J'ai compris ça au bout d'un mois, un mois ou deux. Një muaj apo dy pasi më rina e kuptova Mais il y atë. avait tout à faire. Po L'administration, gjithçka duhej të l'administrateur. bëhej. Administrata, Il n'y avait pas d'électricité. nuk ka pas rrymë. Au Bilic, ça ne marchait pas. Mobiliqi nuk funksiononte. Il y avait des meurtres tous les jours. Kishte vrasje të përditshme. Il n'y avait pas de police, il n'y avait Nuk ka pas pas polici, de forces de sécurité. as forcat rendit. Les Serbes étaient menacés. Serbët ishin të kërcënuar, Pas physiquement toujours, mais physiquement, aussi çdo herë. menacés, isolés. po të izoluar. Le gouvernement, il y en avait trois, Qeveria, quatre. kishte 3-4 qeverisje. Il y avait Rugova, il y Rugova, avait Sachi, il y avait Sachi, un gouvernement serbe, Një provisoire. qeveri Bukosh. të përkohshëm sërbe Et il y dhe avait moi, edhe une, edhe unë, chargé du gouvernement. që isha ngarkuar për të 4 qeverisur 4-5 Il y avait qeverisje. mon ami, Dhe ishte edhe miku im, mon grand ami Sergio de Mello, shoku im i madh, Sergio de Mello, qui m'a amené. që më ka sjellur. Tous les jours, il avait Për çdo ditë ai kishte une réunion. një il avait- takim Et il m'a amené dans cette réunion où il y avait les dhe 4 më ou ka 5 sjellur gouvernements. në atë takim ku ishin të përfshim të gjitha këto qeverisjet, Enfin, il fallait tout qeveritar. faire. Do të thonë gjithçka duhej të bëhej. Et moi, j'étais arrivé le 15 juillet Unë kam rri me 15 korrik, 99 99, pour ne vitit pas 99. arriver le 14 juillet. Për mos me mri me Parce que 14 le 14 korrik, juillet, duke c'est la ditur se fête nationale 14 korriku është festa Et je voulais pas être kombëtare le Français franceze. qui venait pour le 14. Nuk dëshiroja të vija këtu me J'étais 14 korrik. Le représentant Unë isha përfaqësues
des Nations i Unies. Kombeve të Bashkuara. Je venais pour faire la Unë paix isha këtu për ta krijuar, për ta sjellur paqen et essayer dhe për të provuar que les diverses communautés që bashkësitë e du ndryshme Kosovo, të qui étaient Kosovës, encore en që République ishte serbe, ende në Republikën Sërbe, à l'intérieur de la République yougoslave, la brenda Fédération Republikës République Federatës Socialiste të Yougoslave, Republikave Socialiste Jugoslave. tout ça c'était Të gjitha këto c'était le passé, quoi. kanë qenë e kaluara Et il fallait tout changer. e duhej gjithçka të ndryshonte. Ça ne pouvait pas se faire du Nuk ka jour au pas lendemain. mundësi që të ndryshonte gjithçka brenda natës. Mirë, e kam një pyetje nga perspektiva sotme. Si e vlerësoni rolin e unë mikut edhe rolin tuaj? Çfarë është bërë mirë dhe çfarë ka mundur të bëhet më mirë në atë kohë? Nga kjo distancë e ftohtësisë tuaj dhe nga kjo distancë kohore kur e shikoni Kosovën. D'abord, Së pari, il fallait que la MINUC, është dashur që unë miku, il fallait que les militaires është dashur që et les ushtarak civils se parlent. dhe të civil të flasin me zveti. Rien n'était possible Asgjë s'ka qenë e mundshëm, sans la parole échangée, les idées pa shkëmbimin échangées e entre fjalëve, les ideve militaires mes de ushtarakëve, KFOR KFOR-it et les civils dhe të des Nations civilt Unies. të Kombeve të Bashkuara. Donc nous avons décidé, c'est Sergio Kemi qui avait vendosur, commencé, Sergio ka filluar, de nous rencontrer tous les jours që të kemi takimet përditshëm. 5 heures. Në ora 5 sur Film City. në Film City. Nous nous rencontrions Ku une heure, une heure et takoheshemi demie. një Si on orë, n'avait një orë pas e fait gjysmë. ça, Kjo është dashur të bëhet rien n'était possible. gjithsesi. Et c'est pour Për ça ndryshe que nuk do bien- të ketë sukses. Des missions des Nations Unies n'ont pas été possibles. Parce Për qu'il y atë avait do des me thonë, concurrences, il y avait ka des pas frictions, il y avait konkurrencë, des ka pas batailles. friksione, ka Nous, pas... on décidait tout. Do me thonë, ensemble. neve na është dashur që të vendosim për gjithçka së Les militaires et bashku. les civils et les militaires. Ushtarakët me civil, civilt me ushtarakët. Et puis ça, c'était pour les internationaux. Kjo për sa i Et përket j'ai travaillé avec Mike Wallace, ndërkombëtarët. Kam punuar gjithashtu Mike edhe Jackson, Michael Jackson. Mike Jackson, et avec Klaus Reinhardt, et avec tous les Edhe me Klaus généraux. Reinhardt, edhe me të gjithë generalët dans që la kanë main. qenë, dorë për dore, Mais avec les po communautés. sigurisht me komunitetet. Tous les jours, Për çdo 3, ditë, 4 fois par 3, semaine, 4 herë në j'allais javë voir les ndoshta Serbes. veshim shkuim takuar edhe me serb. Et tous les jours, j'étais Për avec les çdo ditë communautés jam kosovares. takuar me komunitetet të ndryshme kosovare. Vous voyez tout le pays. Do të thonë kom pas një pasqyrje tër vendit, prej Gjakovës, Tout Peapec, tout, në Pe, partout. Në të Et gjitha. évidemment, il y avait Edhe- Mitrovica. sigurisht ka qenë edhe Mitrovica, Et il y avait Oliver Ivanovic, edhe Oliverin Ivanovici, que des salauds assassinés. që të me thonë e kanë vrarë të Et poshtrit. je voudrais bien qu'on sache Edhe qui. do të doja ta dija se kush e ka Parce que mbyt. Oliver Ivanovic, pour moi, Se për mu, Oliver Ivanovici c'était pas un ennemi. nuk ka qenë C'était armik. C'était difficile de travailler avec Ka lui. qenë vështirë të punon, Mais il était të ouvert punosh quand me même. to, po ka qenë një njeri i hapur. Il y avait des grosses batailles. Ka pas beteja të forta, arrivait. po ja Évidemment, il y dilnim. avait le pont, évidemment, il y avait la Sigurisht ka partie qenë nord, il y avait ura, tout ka ça. qenë ana e veriut, Dans të notre gjitha petite kanë main. qenë në duart tona të vogla. Et surtout, il y avait Edhe sigurisht, toute la population du në veçanti Kosovo ka qenë popullata qui kosovare, avait subi cette guerre, les që milices, kishte les exactions përjetuar quotidiennes. luftën, dhunën e përditshme. Le million de réfugiés qui revenaient Milion du Monténégro, de l'Albanie, Refugjatë që de u la kthenin prej Macédoine. Malit Zi, et qu'il prej fallait loger. Shqipërisë, prej L'hiver Maqedonisë, dimri afrohej, C'était difficile. ka qenë shumë vështirë. Mais Mirë, desha t'ju pyes të kjo pjesë me fjalë tjera, cilët shembuj mund të nxirren nga predoktorati në Kosovë që të shërbejnë në të ardhmen si leksione për vendet me rastet e ngjashme. Kosova merret si vendi më i suksesshëm dhe me protektoratin më të mirë nga gjitha vendet. Është e vërtetë kjo apo jo? Mais nous ne connaissions pas l'avenir. Ne nuk e kemi njohur të ardhmen. Nous avions une feuille de route, Ne kemi pas la résolution des Nations Unies, rezolutën e Kombeve të Bashkuar ku duhej të bazoheshim, qui n'indiquait rien. ku nuk kish asgjë të shkruar. Il fallait changer la justice, il Duhej fallait ta la police, il ndryshosh fallait la paix. të Qu'est-ce qu'on a fait de mieux? paq, do me thonë policinë, drejtësinë. Çka kemi bërë më të mirën? Au bout de quelques mois, Pas disa muajve, il n'y avait plus nuk de kishte guerre. më luftë. Pas tout de suite. Hein. Jo me njëherë. Encore une fois, il y avait des exactions, des accidents, des Kishte crimes. incidente, kishte krime,
qu'est-ce qu'on a changé Por fondamentalement? Pas tout de thelbësisht çka suite, kemi mais quelques ndryshuar? mois. Jo më njëherë, po pas disa mujve, Il y avait la guerre, ishte lufta, on a fait la paix. e kem bërë C'est-à-dire, paqen, e kem sjell C'était paqen. pas l'avenir, mais il y Kjo avait nuk ka plus qenë de e ardhmja, bataille po nuk kishte më luftime frontale. ballë për ballë. Ça ne veut pas dire que l'amour était Kjo nuk revenu. do të thotë që dashuria ishte Il n'y kthyer. avait pas d'amour entre les Nuk Serbes kishte et dashuri les sigurisht mes Albanais. shqiptarëve dhe serbëve. Mais il y avait une direction Po qui ishte një allait drejtim që na sillte vers un apaisement. ka një qetësi. Et il ne faut pas oublier qu'entre Mos les partis harroni se politiques, mes partive politike, LDK, UÇK, LTK, UÇK dhe të tjerë, c'était pas non plus la paix. nuk ka qenë paqe absolute. Entre les combattants, Në mes ceux qui luftëtarëve, avaient pris la montagne, ata që kishin qenë, do me et ceux qui thonë, avaient, comme luft, disait mon dhe ami ata, Rugova, si që thoshte shoku im Rugova, c'est-à-dire la résistance civile. rezistencën civile. Il n'y avait pas d'entente au début. Nuk Il y kishte avait une lutte de pouvoir aussi. mirë kuptim mes tyre. Et moi, je Kishte voulais një que luftim les deux për pushtet. Unë doja që të dy C'est venu. të kuptoheshin Longtemps mes après. veti. Pas një kohë, do me Vous thonë, comprenez, il n'y janë avait mirë pas un kuptuar. détail qui était prévu. Do me thonë, Il nuk fallait- ishte një detaj i cili ishte Il fallait improviser. i caktuar, 10 fois par improvizime, Et la 10 dite dhe natën. Moi, j'avais juré Unë isha betuar qu'à chaque fois qu'il y avait un që crime, çdo herë chaque fois që que do të quelqu'un kishte mourait, një la nuit, j'y krim, allais. se kur vdiste dikush shkojsha natën, C'était idiot, mais je voulais y aller. kisha pa lidhje, po dëshiroja të shkoja. J'ai appris beaucoup. Dhe kam mësuar shumë. J'ai appris beaucoup des Kosovars. Kam mësuar, kam Beaucoup plus que prej ce que je leur ai kosovarëve. appris. Edhe më shumë se sa që i kam mësuar unë ata. Et il fallait aussi, je ne vous Edhe raconte pas les duhej, conflits que j'avais avec les Sigurisht ka Nations pas Unies à New York. konflikte, do me thonë, edhe me Kombët e Bashkuar që i kisha unë. Parce que entre la résolution Se rezoluta 1244, 1244 Et la réalité. dhe në mes rezolutës dhe realitetit il y avait des tas kishte shumë de zones një difficiles mëri zona të vështira. à faire comprendre à New York. Që Vous savez, les duhej Nations Unies, të kuptoni c'est në New 25 York. Kombët e Bashkuara messages qui 25 reçoivent mesazha që sillen qu'on envoie de New York i sur le dërgon prej terrain, New Yorkut në terren, et qu'on ne peut pas respecter toujours. edhe nuk mundet çdo herë të respektohen ata. Një pyetje konkrete. Ne kam, ju vendoset që mos ketë valutë Jugoslave, atëherë dinarin Jugoslav. Vendoset që marka gjermane tjetë valuta e Kosovës, pastaj ajo u bë euro. Si e morët këtë guxim? C'était pas du tout dans la résolution. Nuk ka qenë ajo në kuadër të rezolutës. Mais il fallait reconstruire Po është l'élémentaire. dashur që të que rindërtohet edhe gjërat que më la elementare. monnaie Është dashur soit un që peu convertible. deviza të jetë e Comment voulez-vous, il y avait du konvertueshme. chômage partout, il n'y avait Ka pas de pas travail. papunësi, nuk ka pas Il punë. fallait rétablir un semblant, une petite chose qui ressemble à l'industrie Të ou au rindërtojë travail. diçka që dukej si industri, si Et alors punë. nous, on recevait un peu Atëherë, d'argent neve na et l'Union sillshin européenne, il payait para. beaucoup. Bashkimi Evropian ka paguar shumë. Et moi, il n'y avait pas de monnaie. Il fallait. Nuk ka pas Il monedhë y avait këtu. le dinar yougoslave. Dinari Jugoslav ka Mais le dinar ekzistuar. yougoslave n'était pas trans. Po on nuk ka pouvait mund pas të le changer. të këmbehet. C'était pas une monnaie Nuk ka convertible. qenë një monedhë që kena mundur ta konvertojmë. Donc il fallait une monnaie Ta convertible këmbim, na pour que është tout le dash monde një puisse monedhë, nous një aider devizë et të que la këmbyshëm mission që reçoive un peu d'argent. të lehtësohet puna, që të sillen moi, je para savais tek misioni ynë. Qu'il y avait des deux chemins. Unë e kam ditur që marka gens qui gjermane travaillaient en Suisse, është shfrytzuar këtu, që Allemagne, diaspora që avaient jeton le të në deux Gjermani, në Zvicër, Et dans ma tête, il est venu l'idée que le sillnin Deutsche Mark mark. allait se transformer en Ashtu, euro. unë në kokën time e kom ditur, na i kem ditur që Deutsche donc, j'ai Marku do voulu të, que le Deutsche marka Mark gjermane do të vienne shndrohej në Pour euro, faire accepter, ashtu që unë e kom dëshiruar që të Et pourquoi? përdorej, pour que le marka Kosovo gjermane et la Serbie të puissent përdorej aller vers l'Union që européenne. Kosova Moi, dhe j'avais une Serbia seule idée. të drejtohej ka Unioni Evropian, nga Serbie et le Bashkimi Kosovo, Evropian. le Unë e Kosovo kisha et la vetëm Serbie idenë që Kosova dhe pourraient Serbia se do të parler mundej të flasin à mes l'intérieur veti de l'Union brenda në kuadër të Bashkimit Evropian. Ce qui n'était pas sûr, parce qu'on a eu Çka s'ka Chypre qenë e aussi, sigurt. avec la Grèce et la Turquie. Se edhe Et ne continue kem me thonë kem Kipron me d'être Greqinë séparés. edhe Mais je me pensais que Turqinë. dans l'Union européenne, Po unë kam menduar se në l'avenir kuadër të Unionit pour la Evropian Croatie, e pour la ardhmja Serbie, për pour le Kroacinë, për Monténégro, Serbinë, për pour la Malinezi, Macédoine, për pour le Maqedoninë, për Kosovo, Kosovën gjithashtu,
c'était d'aller vers l'Union européenne. Ça, c'était une pensée Ishte e ardhmja, politique. në më thonë kjo ka qenë C'était pas një du tout mendim dans la politik. résolution 1244. Nuk ka qenë kuadër të Mais c'est ce que je rezolutës pensais. 1244, po është ajo Et që kam petit à menduar petit, je unë. parlais Dal avec nga Madeleine dal, Albright, kam folur me avec Madeleine Clinton, Albright, avec le président me Chirac, presidentin avec Chirac, tout le monde, pour leur dire c'est mon për but. t'ju thënë që ai C'est ishte ça qu'il qëllimi faut im, që ajo duhet të bëhet. C'est déjà vrai pour la Croatie, c'est pas Edhe, encore vrai pour më le thonë, reste. është diçka që veç ka ndodhur Mais për l'euro, Kroacinë. c'était ça. Po Le deux euro schmark kjo është edhe transformé en arsyeja të mendu se il y aura plus prej de Deutschmarkut do të kalonim pour në le Kosovo, pour les autres, euro dhe mandej do të ketë à lehtësime entrer dans l'Union për européenne. Kosovën dhe për të tjerë që C'était të très hyjnë në ambitieux. Bashkimin Un peu Evropian. Ka malade, qenë quand shumë ambicioze, është pak çmenduri sigurisht. Një pyetje krejt konkrete. A ke besuar që Kosova do t'jetë e pavarur? Për arsye se tha, kur kam ardhur në Kosovë, më kanë thënë që po vi ta ruaj një autonomi substanciale. Non, je ne croyais pas que le Jo, Kosovo nuk kam besuar që Kosova pourrait devenir do indépendant. të Je pensais que c'était une e pavarur. solution Ne komendu se është një qui allait zgjidhje s'imposer që do parce que t'imponohej, le dialogue pasi që était dialogu ka qenë très difficile. shumë i vështirë. Possible, mais très I difficile. mundshëm, po shumë i vështirë. Et donc, je n'ai pas pensé au début, Nuk je kam l'ai menduar në dit fillim, e kam thënë. avec mes amis, avec quelques-uns. Me miqtë e mi, me disa prej tyre, në Je ne l'ai fakt. pas dit à New Nuk York. ju kam thonë në New York. Au contraire, Përkundrazi, j'allais tous les mois, au Çdo conseil muaj, tous les 2 mois, pardon, au çdo 2 muaj, Conseil në de fakt, sécurité. shkoja në Këshillin e Sigurimit. Et je ne disais pas ça, Nuk e voyons, kam mais thonë je ato savais sigurisht, por e dija. que finalement, on en arriverait à fond, quelque chose qui était Do possible à l'époque, do të ndodhej diçka që ishte e mundshëm në atë kohë, 99, 2000, 99, 2001, 2000, 2001, mais qui ne serait peut-être plus possible që maintenant. ndoshta nuk do të mund të ndodhte tani. Non, je ne savais pas que le Nuk e kam Kosovo devait ditur se devenir Kosova do të indépendant. bëhej e pavarur. Dhe kur është pall pavarësia, çka I ke thënë Bernard Kushnerit? Mais non, je savais qu'il y aurait l'indépendance avant la déclaration. Unë e kom ditur që do Et j'étais en të contact ketë avec pavarësi Mattia para se Tisari. do të Et j'avais dit petit à shpallej, se ne petit kam qenë, do me thonë në kontakt me que Mattia Tisarin, edhe ça kam me thonë që paraissait dal nga normal. dal, hap pas hapi, do të ishte normale. que cette solution soit envisagée, puis Që discutée, kjo puis zgjidhje acceptée. do të J'ai diskutohet, pas do të attendu la déclaration pranohet. Nuk kam d'indépendance quand même. prit që të shpallej Je savais que pavarësia. E c'était kom la ditë solution à un që moment kjo donné. do të vinte një ditë ku Mais do të c'était pas shpallej. facile Po nuk ka avec les qenë Serbes, diçka hein. shumë e lehtë me sërt, C'était pas facile avec les Kosovars non as me plus. Kosovart. Il fallait imposer cette solution Është dashur të imponohej kjo zgjidhje comme un prélude, je le répète, un prélude si à diçka l'entrée dans l'Union européenne. paraprake, me thonë që do të ndihmonte në hyrjen e në Bashkimin Evropian. Et Rugova et Sachi ont Edhe compris Rugova ça. dhe tha që I kanë kuptuar atë. Atëherë, edhe një pyetje që ka të bëjë me periudhën tuaj. Cili është rrëfimi I vërtet I veriut Kosovës? Pse veriu I Kosovës ka qenë I ndarë që në fillim? Parce qu'on ne voulait pas Sepse nuk recommencer dëshironin une që opération të militaire fillojmë përsëri një qui aurait aksion abouti à la guerre, à ushtarak që nouveau. do të sillte sërish luftën, Parce que pasi që c'était une zone tampon ka qenë një qui appartenait au Kosovo, një oui, zonë au Kosovo géographique. që me thonë që ishte brenda Mais si nous Kosovës, pouvions aller geografisë dans les 3 Kosovës. villages d'en haut, Edhe pse ne kena pas mundësi të shkonim on ne pouvait pas. në 3 zonat në veri, J'étais pas venu pour faire une autre guerre. nuk isha ardhur L'opération këtu des për një Nations luftë. Unies, un des seuls succès réels des Njëri Nations prej Unies, operacioneve, një sukseseve c'était pas de refaire la guerre aux Serbes. të Sûrement Kombeve të pas. Bashkuar është që të mos Déjà, nisej një l'opération de luftë l'OTAN tjetër. et le bombardement des ponts à Bombardimet e Belgrade, c'était NATO-s quelque chose de difficile à të accepter urave në pour un homme Beograd është pacifique. diçka që ka qenë shumë vështirë të pranohej. On ne pouvait pas recommencer une Nuk opération militaire. nuk kena Il dashur, fallait nuk que kena les mundur të militaires fillojmë soient là, përsëri mais një avec aksion nous pour la ushtarak. paix. Ushtarak kanë qenë aty, po me ne Vous savez për ce qui m'a le paqe. plus frappé, je peux vous le dire, Unë mund t'ju them që gjëra që më shumë më ka prekur, c'était 3 semaines après mon arrivée, 3 javë pas arritjes time këtu, le massacre des paysans masakra e Gratë. fshatarëve. Grach. Là, j'en pleure encore. Ende vjen për të qarë. Le massacre Masakra pendant la période des gjatë moissons periudhës des paysans de të Grach. korjes të fshatarëve. J'ai compris Aty kam kuptuar les haines,
urrejtjen, mais le grand-père et son petit-fils, vë gjyshi dhe nipi les parents dhe prindërit, dans ce village, on pouvait Premier toujours chat. leur raconter qu'ils avaient eux-mêmes opprimé les Kosovars. Koti ju ki thonë se La dhe ju réalité est keni beaucoup trop bërë cruelle. dhunë edhe ka pas. C'était quelque Thonë chose qui m'a që marqué një realitet ka qenë shumë i terriblement, dhimbshëm edhe diçka që më ka prekur mu shumë. comme m'ont marqué terriblement. Sikurse që më kanë prekur gjithashtu, La tournée que j'ai faite aussitôt après mon arrivée, pas peut-être 8 jours après, 8 avant ditë para Pacha. do me thonë këtij rastit, Je suis allé avec le kam Fazl Saba shkuar et Hashim me Sachi. Atsavën dhe me Hashim Et moi, Sachin les dhe trois. unë, do me thonë na tret ishim, Dans les maisons serbes në de shtëpitë serbe Pristina. të Prishtinës. Et j'ai vu des femmes Aty kam parë qui avaient été gra attaquées, violées, të etc. cilët ishin sulmuar dhe përdhunuar e tjerë. Avec Sachi, Isha me zotin Thaçi, avec Saba. me Atsavën. Vous savez, j'ai beaucoup d'amitié pour Sachi. Unë e kam Hashim et moi, on shumë se voyait miqësi tous me les zotin jours. Thaçin. Mais il y Me avait la Hashimin jemi réalité takuar për çdo terrible. ditë, Et por puis, realiteti ka qenë shumë i j'ai vu les tmerrshëm. massacres, I kam parë edhe masakrat Kosova. kosovarëve, les disparus, personat e ceux qu'on n'avait zhdukur, pas retrouvés, ata les që milliers de s'janë gens gjetur, disparus. e mirat persona. Alors moi, les conseils Të qu'on me që donne, sigurisht këshillat që më jipën, vous auriez dü faire ça, vous auriez dû reprendre le të nord, është vous auriez dashur dû të tout bëni ça. ashtu, pse s'keni bërë ashtu, pse veriu C'est ashtu. très facile à dire Është shumë assis lehtë dans për un të bureau. thënë, kur je ulur në një zyre. Mais pour mettre les gens ensemble, Po që ti i vesh dy palë të il faut bashkë, 2 générations, duhen 2 gjenerata, 40 ans. 40 vite. Ça fait 20 seulement. Vetëm 20 kanë kalu. Oh.